forcohet, duke u rritur me 2.7% krahasuar me vit më parë, ndërkohë që shkalla e papunësisë vijoi tendencën rëndëse të viteve të fundit, duke zbritur në 10.7%, një nga shifrat më të ulta historike. Të dhënat paraprake indirekte për tremujorin e tretë tregojnë për një ritëm më të shpejtë të rritjes ekonomike. Treguesit e ndjesisë ekonomike kanë arritur nivelet e larta historike, pasigurit janë zvogluar, si dhe tregues të tjerë të konsumit dhe investimeve sugjerojnë përshpejtim të rritjes. Nisur nga kjo ecuri e mirë, ne kemi parashikuar një projekcion në rritje nga 2.6 ishte parashikimi fillestar në 3.7 për rritjen reale të këtij viti. Sa i përket perspektivës ekonomike, në skenarin ton bazë rritjen e ardhshëm parashikojmë një rritje prej 3.8%, ndërsa parashikojmë një rritje mesatare vjetore për rreth 4% për periudhën afatmesme në vijim. Ne parashikojmë se një rritje e tillë në afatmesëm do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brendshme, si nga konsumi privat, ashtu dhe nga investimet totale në ekonomi. Gjithashtu, parashikojmë se dhe kërkesa e huaj neto do të japë një kontribut pozitiv, kryesisht në saj të pritshmërive të mira për shërbimet, veçanërisht turizmi. Ekuilibri jashtëm në termat llogarisë korrente gjithashtu është përmirësuar fal turizmit dhe nivelit të lartë të investimeve të huaj direkte. Për gjysmën e parë të vitit, investimet e huaj arritën në rreth 700 milionë euro ose 7.5% më shumë se e njëjta periudhë e vitit 2022. Gjithashtu, të dhënat e fundit për numrin e vizitorëve të huaj për janar-shtator 2023 janë shumë pozitive, me rreth 8.3 milion vizitorë të huaj, 29% më shumë se e njëjta periudhë e një vitin parë. Sektori financiar, siç ta shpjegoi më gjerësisht guvernatori, mbetet i mirë kapitalizuar dhe likuid për të mbështetur kreditimin dhe rritjen e mëtejshme ekonomike. Sa i takon inflacionit, gjatë këtij viti inflacioni mujor ka shënuar rënje të vazhdueshme, duke arritur së fundmi në 4.1% në shtator të këtij viti. Kemi patur një performancë pozitive të të ardhurave, gjë që ka sjell një rishikim në rritje të projekcionit të të ardhurave në fund të vitit. Jemi okay? Okay. Kemi patur një performancë pozitive të të ardhurave, gjë që ka sjell një rishikim në rritje të projekcionit të të ardhurave në fund të vitit, e reflektuar kjo edhe në aktin normativ të miratuar javën e kaluar në Këshillin e Ministrave. Përmes këtij akti synohet mbështetja dhe optimizimi i projekteve me ecuri pozitive në funksion të rritjes së mëtejshme ekonomike. Sot, në mbledhjet posaçme të Këshillit Ministrave, do të miratojmë projekt buxhetin e vitit 2024, i cili vijon mbështetjen për reformën e pagave në arsim, shëndetësi, forcat e rendit, të mbrojtjes dhe në sektor të tjerë. Gjithashtu, projekt buxheti vitit të ardhshëm mban në nivelin mbi 5% të prodhimit të brendshëm bruto financimin e investimeve publike, jep mbështetje për zhvillimin e turizmit dhe vijon mbështetjen për fermerët dhe shtresat nevojë. Mbetemi të angazhuar për të vijuar me konsolidimin fiskal, me synim uljen e mëtejshme të borxhit publik, duke respektuar një balancë primare pozitive të përcaktuar tashmë edhe në ligj. Kemi diskutuar me Fondin Monetar Ndërkombëtar mbi rishikimin e strategjisë afatmesme të mbledhjes së të ardhurave për një strategji sa më koherente që merr në konsiderat zhvillimet dhe treguesit e fundit makrofiskal dhe që fokusohet kryesisht në miradministrimin fiskal. Sa i përket miradministrimit, do të ketë edhe një asistencë teknike dedikuar nga ana e FMN-s. Hapja e negociatave me Bashkimin Evropian dhe përparimi në takimet bilaterale është një shtysë e mëtejshme për konsolidimin institucional dhe avancimin e reformave edhe në kuadër të procesit të integrimit në Bashkimin Evropian, dhe ne mbetemi shumë të angazhuar në këtë drejtim. Po ja kaloj
tashmë fjalën shefes misionit dhe më pas guvernatorit për qëndrimet e tyre. Shumë faleminderit. Sua bëjmë do të qefin kaq shumë të. So I don't need to turn this on, right? Yes. I can just speak normally. No, you speak normally here. Okay, very good. Thank you and welcome to this press conference to discuss the findings of the IMF's 2023 Albania Article 4 consultation. Earlier today, we had very useful meetings with the Minister and Governor about the Albanian economy and challenges ahead. I would like to thank the leadership and staff of the Ministry of Finance, Bank of Albania, and all our other counterparts for facilitating very constructive discussions over the past 2 weeks. As usual, we will release a concluding statement following this press conference. Faleminderit dhe mirë se erdhët në konferencën për të diskutuar gjendjen e konsultimeve të nivelit 4 të FMN-s me autoritetet shqiptare për vitin 2023. Më herët sot patëm diskutimet, takimet shumë të dobishme me ministrin dhe guvernatorin për ekonominë shqiptare dhe sfidat të ardhmen. Dëshiroj të falenderoj drejtuesit dhe stafin e Ministrisë së Financave, Bankës së Shqipërisë dhe të gjithë homologët tanë për lehtësimin e diskutimeve shumë konstruktive gjatë 2 javëve të fundit. Si zakonisht, pas kësaj konference për shtyp, do të publikojmë një deklaratë përmbyllëse të misionit. Let me give you a summary of 4 main messages from the consultation. First, the Albanian economy has proven resilient. Growth last year beat expectations at close to 5%, led by private consumption, tourism and construction. The country's external position also saw a very notable improvement. The authorities have commendably kept public debt in check, with the public debt ratio now below pre-pandemic levels. Monetary policy is rightly focused on reducing inflation, which has been gradually declining after peaking at a lower rate than in regional peers. Së pari, ekonomia shqiptare ka treguar qëndrueshmëri. Falëri mëkëmbjes së fortë të turizmit, rritja vitin e kaluar i tekaloi pritshmëritë me afër 5%. Pozicioni i jashtëm i vendit gjithashtu pat një përmirësim të dukshëm. Është për të vlerësuar që autoritetet e kanë mbajtur borxhin publik nën kontroll, me një raport të borxhit publik tashmë në nivelet e para pandemisë. Politika monetare është e fokusuar në mënyrë të drejtë në uljen e inflacionit, i cili ka rënë gradualisht pasi arriti pikën kulmore, edhe pse në nivelin më të ulët krahasuar me vendet e rajonit. We believe that the economy has room to run and that tourism will continue to be a propeller of growth. We project growth of 3.6 and 3.3% this year and next, and of about 3.5% over the medium term. That being said, the outlook is subject to a great deal of uncertainty. Geopolitical tensions represent an important risk, as do weather-related energy shocks, a sudden exchange rate reversal, and more persistent inflation. Ne besojmë se ekonomia ka hapësirë për manovër dhe se turizmi do të vazhdojë të jetë një motor i rritjes. Ne parashikojmë një rritje prej 3.6 dhe 3.3% këtë vit, dhe vitin e ardhshëm dhe rreth 3.5% në periudhën afatmesme. Thënë kjo, perspektiva është subjekt një pasigurie të madhe. Tensionet gjeopolitike përfaqësojnë një rrezik të rëndësishëm, ashtu si dhe goditjet e sektorit energjisë të lidhura me motin, një ndryshim i papritur i kursit të këmbimit dhe një inflacion më i vazhdueshëm. Second, there's a need to safeguard fiscal sustainability. The authorities are expected to meet the minimum requirement of a zero primary balance already this year, 1 year ahead of the organic budget law deadline. This is no small achievement. We believe that additional fiscal effort, starting in 2024,
is critical to put public debt and gross financing needs on a decisively downward path. The bulk of the adjustment should be through a sound medium-term revenue strategy, complemented by spending efficiency gains. Stronger public investment management practices will also enable more productive spending, including on education and climate adaptation. To safeguard the hard-won improvements in public finances, monitoring and mitigating fiscal risks, including arising from PPPs and state-owned enterprises, is critical. Së dyti, ekziston nevoja për të ruajtur qëndrueshmërinë fiskale. Autoritetet pritet të plotësojnë kërkesën minimale për një balancë primare zero që prej këtij viti, një vit përpara afatit në ligjin organik të buxhetit, gjë që është një arritje jo e vogël. Ne besojmë se një përpjekje më e madhe fiskale se parashikimi aktual për 24 do të ishte kritike për një prirje të artë të rëndëse të borxhit publik dhe nevojave për financim bruto. Pjesa më e madhe e rregullimit duhet të bëhet nëpërmjet një strategjie të ardhurave afatmesme, e cila është e fortë dhe që plotësohet nga përfitimet e efikasitetit të shpenzimeve. Praktika më të forta të menaxhimit të investimeve publike do të mundësojnë gjithashtu shpenzime më produktive, duke përfshirë ato në arsim dhe në përshtatjen klimatike. Për të mbrojtur këto përmirësimet financave publike të marrën me vështirësi, monitorimi dhe zbutja e rreziqeve fiskale, përfshirë ato që lindin nga partneritetet publike-private, PPP, dhe nga ndërmarrja shtetërore është thelbësore. Third, monetary policy should be squarely focused on bringing inflation back to target, while the exchange rate should remain the main shock absorber. Returning inflation to target in a timely manner will likely require some further increases in the policy rate. There is, however, uncertainty around the inflation path. The Bank of Albania hence rightly stresses that it remains data-dependent in its policy decisions. The floating exchange rate has served the Albanian economy well. The appreciation has helped keep inflation pressures in check, which has benefited the Albanian people, especially the poor that are often hardest hit by inflation. Further de-euroization of the economy would maximize the benefits from the floating exchange rate and inflation targeting regime. Government action to promote the use of local currency can support the Bank of Albania's efforts in this area. Së treti, politika monetare duhet të fokusohet drejt për drejt në kthimin e qëndrueshëm të inflacionit në objektiv, ndërkohë që kursi i këmbimit duhet të mbetet amortizuesi kryesor. Kthimi i inflacionit në objektiv në kohën e duhur ka të ngjarë të kërkojë disa rritje të mëtejshme të normës bazë. Megjithatë, ka ende pasiguri rreth ecurisë së inflacionit. Kështu, Banka e Shqipërisë thekson me të drejtë se vazhdon të bazojë vendimarrjen e politikave të saj në të dhëna. Kursi i lirë i këmbimit i ka shërbyer mirë ekonomisë shqiptare. Vlerësimi i monedës vendase ka ndihmuar në mbajtjen nën kontroll të presioneve inflacioniste, duke sjellë përfitime për popullin shqiptar, veçanërisht për shtresat më të varfra, që shpesh janë kategoria më e goditur nga inflacioni. Deurizimi i mëtejshëm i ekonomisë do të maksimizonte përfitimet nga kursi i lirë i këmbimit dhe regjimi i shënjestrimit të inflacionit. Veprime nga ana e qeverisë për të nxitur përdorimin e monedës vendase do të vinin në mbështetje të përpjekjeve të Bankës së Shqipërisë në këtë fushë. Fourth and finally, the current favorable conjuncture is the right time to put in place a broad and decisive set of reforms to secure sustainable and inclusive growth. We note the substantial progress that has been made in several areas, including judicial reforms and in addressing weaknesses in anti-money laundering. The Financial Action Task Force's recent decision to remove Albania from its grey list is a big and very important achievement. Now is the right time to advance further, to enhance the business environment, retain and develop human capital, and make progress on climate change mitigation and adaptation. This will require a broad and decisive set of policies, sufficient budget resources, adequate planning and monitoring, and capacity building. The IMF remains deeply committed to Albania and the region, and will continue to support the Albanian authorities to foster macroeconomic stability and higher living standards. Thank you.
Së katërti, me një konjunkturë aktuale të favorshme, është kohë e duhur për të vënë në zbatim një seri të gjerë dhe vendimtare reformash, për të siguruar një rritje të qëndrueshme dhe gjithëpërfshirëse. Ne vërejmë përparimi e rëndësishëm që është bërë në disa fusha, duke përfshirë reforma në drejtësi dhe në adresimin e dobësive në luftën kundër pastrimit të parave. Vendimi i fundit të faktit është një vendim i madh dhe i rëndësishëm për ta nxjerrë Shqipërinë nga lista gri. Tani është koha e dur për të avancuar më tej drejt përmirësimit të mjedisit të biznesit, për të ruajtur dhe zhvilluar kapitalin njerëzor dhe për të bërë përparim në zbutjen dhe përshtatjen ndaj ndryshimeve klimatike. Kjo do të kërkojë një sër politikash, burime të mjaftueshme buxhetore, planifikim dhe monitorim adekuat dhe ngritje kapacitetesh. Fondi Monetar Ndërkombëtar mbetet thellësisht i përkushtuar ndaj Shqipërisë dhe rajonit dhe do të vazhdojë të mbështet autoritetet shqiptare për të nxitur stabilitetin makroekonomik dhe standarde më të larta jetese. Faleminderit. Mirë, vijon kjo konferencë për mediat, shkëputemi për një tjetër hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi një herë.
Themi në studio shkojmë edhe një drejt për drejt në konferencën për mediat, kreut misionit FMN-s në Shqipëri me dy përfaqësuesit e Ministrisë Financave dhe Guvernatorit Bankës së Shqipërisë. Në partnerët tanë tregtar dhe një ecuri më të balancuar të kërkesës dhe të ofertës në ekonomi. Megjithatë, analizat tona tregojnë se presionet e brendshme inflacioniste vijojnë të mbeten të larta, ndërsa rrindezja e tensioneve gjeopolitike në lindjen e mesme ka potencialin të rrisë rreziqet ndaj inflacionit. Për këtë arsye, ne mbetemi të angazhuar të reagojmë në drejtim të normalizimit të mëtejshëm të qëndrimit politikës monetare në të ardhmen. Objektivi ynë primar ka qenë dhe mbetet kthimi i inflacionit në objektiv. Ne synojmë ta përmbushim këtë objektiv në një kohë të arsyeshme dhe me kosto sa më të ulta për ekonominë shqiptare. Për këtë arsye, qëndrimi ynë i politikës monetare do të orientohet nga të dhënat e reja dhe balanca e faktorëve që ndikojnë në inflacion, e në veçanti ecuria e çmimeve në tregjet e huaja, ecuria e kursit këmbimit, ecuria e pagave dhe kostove të prodhimit, si dhe kahu i politikës fiskale. Në një këndvështrim afatgjatë, Banka e Shqipërisë gjykon se forcimi i ritmit të zhvillimit të vendit dhe i qëndrueshmërisë së tij kërkon vazhdimin e reformave strukturore. Këto reforma strukturore duhet synojnë në mënyrë prioritare rritjen e produktivitetit dhe konkurrueshmërisë së ekonomisë, si dhe duhet të ankorohen gjithnjë më tepër në procesin e integrimit evropian. Brenda fushës tonë të ekspertizës si Bankë Qendrore, ne mbetemi të angazhuar në ruajtjen e qëndrueshmërisë dhe zhvillimin e mëtejshëm të sistemit bankar nëpërmjet garantimit të një rregullimi dhe mbikëqyrje të kujdesshme të tij, si dhe nëpërmjet bashkëpunimit me autoritetet relevante për zhvillimin e segmenteve të tjera të tregjeve financiare, në nxitjen e formalizimit dhe rritjes së shkallës së edukimit dhe përfshirjes financiare. Në piknisje të këtij procesi është hartimi i strategjisë kombëtare për edukimin financiar, si dhe modernizimi i sistemit pagesave dhe rritja e shkallës së përdorimit të pagesave elektronike. Në mbështetjen e integrimit evropian nëpërmjet plotësimit kritereve për parafrimin e akujës të Bashkimit Evropian dhe ndjekjen me rigorozitet të reformave që imponon ky proces. Në përfundim, do doja dhe unë edhe një herë të shpreha kënaqësinë time për lajmin shumë të mirë që sapo morëm për daljen e Shqipërisë nga lista gri, për të ritheksuar gjithashtu në emër të institucionit Bankës së Shqipërisë punën e madhe të bërë në këtë drejtim nga të gjithë institucionet rregullatore, ligjzbatuese. Ky është një lajm jashtëzakonisht pozitiv lidhur me ecurinë e mëtejshme, me vijimin e ecurisë së mirë të sistemit financiar, të sistemit bankar, por dhe të gjithë ekonomisë shqiptare, pasi do të pasqyrohet jo vetëm klimën e biznesit, por dhe në aftësinë e sistemit financiar për të mbështetur me investime dhe financime bizneset e vogla, të mëdha dhe të mesme. Ne do të vazhdojmë punën sikurse kemi punuar gjatë këtyre viteve në monitorimin dhe në mbikëqyrjen e vazhdueshme të institucioneve që janë nën përgjegjësinë tonë për të mbajtur të garantuar sigurinë kundrejt luftën kundër parandalimit të pasurimit të parave, por ky është një lajm shumë i mirë që sapo morëm dhe unë përgëzoj të gjithë autoritetet dhe bashkëpunëtorët për këtë arritje që neve e konkluduam sot. Ju faleminderit. Përpara se të nisim me pyetjet, ja do bëjmë një provë edhe një herë me sistemin që të mos bëjmë shërbëtitje mikrofonesh. Jo. Merri një mikrofon atë provojë edhe një herë çuna aty tek boksi. Sepse është okay sistemi. Vazhdojmë. Vazhdojmë, s'ka problem. Vazhdojmë. Si moderojmë pyetjet? Shëndetje, Elisabeta Dosko nga Televizionin. Informohet që pastërtia do të kalojë buxhetin dhe paketa fiskale në qeveri. Zotë Ministra, nuk kemi detaje konkrete se çfarë do të ndryshojë në taksa sa i takon vitit 2024 dhe njëta pyetje vlen disi dhe përshëtetje me FMN-s nëse ka pasur një sugjerim konkret ndaj qeverisë shqiptare sa i takon ndryshimit në taksa. A mund ta përsërisë edhe një herë, ndoshta jo kaq shpejt. Okej. Atëherë,
Njëta pyetje vlen për shefin e misionit të FMN-s. Ka pasur një sugjerim konkret nga ana e FMN-s për ndryshime në taksa që duhet të ndërmarrë qeveria shqiptare për gjatë vitit 2024? Po filloj unë përgjigjen atëherë. Faleminderit për pyetjen. Ne do të kemi një komunikim të posaçëm pas mbledhjes së qeverisë, qoftë për buxhetin dhe për paketën fiskale, kështu që unë do ta fokusoja diskutimin për ato çështje në atë komunikim të posaçëm. You can also try that, I think. It's okay? Okay, so I understand that there was a question on our concrete suggestions on tax policy and tax admin changes going forward. So as you know, we have long been arguing for a medium-term revenue strategy of the government, and that strategy contains actions on the tax policy side, where we have seen quite significant progress over the past few years, including on the personal income tax law that was passed earlier this year, which is in line with IMF recommendations. We have also long argued for enhancements to tax administration, and to that effect we are working with the government on further improvements to tax administration. Thank you. And of course we are looking forward to seeing more details in the statement. Thank you. Sigurisht ne dhe kemi diskutuar me qeverinë, ne kemi e përmendëm dhe në fjalën tonë që jemi fokusuar te strategjia afatmesme e mbledhjes së ardhurave, e cila përfshin të tjera, edhe ndryshime të mundshme që duhen bërë në sistemin tatimor. Ta vazhdoj unë përkthimin? Vazhdo nëse ke më mirësi. Me siguri. Pra, shefi i misionit tha që veçanërisht ligji i përtatimit mbi të ardhurat i miratuar këtë vit ka qenë në linjë me rekomandimet e FMN-s dhe ndër të tjera në strategjinë afatmesme që unë e përmenda të punojmë përsëri me FMN-n për të pasur një rishikim, ka dhe masa që i adresohen administrimit fiskal dhe ai do të jetë fokusi ynë i përbashkët së bashku me FMN-n për periudhën e vijim. Përshëndetje, Eliza Zhidikun nga Report Televizion. Zoti Ministër, a është tërhequr qeveria nga amnistia fiskale në mënyrë që të ditë nga lista e pastrimit të parave? Unë kam pasur këtë pyetje në fakt edhe para disa ditësh kur fola për aktin normativ. Përgjigja që dhash dhe që mbetet e njëjtë është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që vjen ndesh me parimet në këtë fushë, që vjen ndesh me rekomandimet e FATF-s apo që vjen ndesh me praktika të ngjashme të ndërmarra edhe në vende të tjera. Që do të thotë, çdo mas do të jetë në pajtueshmëri me këto praktika dhe me këto parime. Dhe ky qëndrim ka qenë i shprehur edhe për FATF-n dhe është marrë parasysh në marrjen e këtij vendimi që morën sot. Unë isha shumë i qartë me dhe. Jo, konkluzione nuk thash në asnjë moment. Konkluzionin më nxirrni vetë, ajo që thash është që ne nuk do të ndërmarrim asnjë mas që bie ndesh me rekomandimet e FATF-s apo me parimet në këtë fushë. Përshëndetje bashkë si Lartë nga Televizionin Shqiptar. Kam dy pyetje nëse mundem, një për shefin e misionit të FMN-s dhe tjetrën për konferencën. Shefe, do të them pak në kohë, në 19 shtator të vitit 2022, kur ndërtori i përgjithshëm të FMN-s në Shqipëri. Vlerësuar veçanërisht punën e qeverisë shqiptare për atë periudhë. Që më konkret do të lejoni që të citoj në për drejt Poli. Ai ka thënë, është e nevojshme të mbështeten shpresat në nevojë nga presionet mbi koston e jetesës nëpërmjet politikave fiskale të mirë orientuara dhe të përkohshme.
Misioni juaj I fundit I identifikoi pikërisht të politika dhe cili është konkluzioni. Përsa për zotin guvernator, kam I pyetje, nga Shqipërisë është qytetar ligjor I Shqipërisë shqiptare. Cili është rekomandimi apo këshillimi që I jepet qeverisë shqiptare që lidhet pikërisht me këtë politikë mbi presionet e kostos së jetesës nëpërmjet politikave fiskale që I monitoron dhe menaxhon. Por sidomos për shtresat e varta që preken. Okay, so I understand that there were two parts of the question. The first one relating to the impact of the exchange rate appreciation on the economy, and the second one on the cost of living crisis that we have seen in many countries. So on the first one, looking at it from a macro perspective, the appreciation of the lek has been helpful in keeping inflation in check, and therefore in actually reducing the cost of living in Albania. So overall, from a macro perspective, it has been a good development. We have also... Pyetja jote përfshin të dy aspekte, vlerësimin e lekut dhe tjetra që do ta them vonë. Për sa I takon të parës, në një plan makro, mendoj që vlerësimi I lekut ka pas një ndikim të mirë, sepse ka ndikuar në përmirësimin e jetesës. We have also done some work on the determinants of the exchange rate in Albania, and there we find that it's to a large extent driven by fundamentals, including tourism. Kemi bërë një studim për sa I takon kursit të thëmbimit në Shqipëri dhe kryesisht kemi konkluduar që përcaktohet nga ato fundamentet që kanë të bëjnë me në këtë rast me zhvillimin e turizmit. Regarding what we have called a cost of living crisis, which we have seen in many countries given global increases in food and commodity prices, where Albania was also to some extent affected, albeit by less than other countries that are part of our membership. Për sa I takon krizës së jetesës, që është një krizë globale nga e cila dhe Shqipëria është prekur, dhe ne këtë kemi studiuar. Our advice is to provide targeted support to the vulnerable. Ne kemi sugjeruar që të jepen mbështetje e synuar për stresat e cenueshme apo të pambrojtura. Një minutë, është guvernator. Faleminderit për pyetjen. Lidhur me rolin tonë si këshilltar I qeverisë që ka Banka e Shqipërisë, në radhë të parë neve kemi këshilluar në mënyrë zyrtare dhe publike vazhdimisht qeverinë e Republikës së Shqipërisë në kuadrin e politikave makro, pasi treguesit makro janë ato që ne si Bankë Qendrore kemi në këndvështrimin tonë, politikat fiskale natyrisht janë atribut direkt I qeverisë shqiptare, ndërsa politikat monetare janë atribut I Bankës Qendrore, dhe lidhur me politikën fiskale vazhdimisht ne kemi komunikuar, akorduar me Ministrin e Financave dhe rekomanduar në Komisionin para Parlamentit të Republikës së Shqipërisë dhe Komisionin e Ekonomisë dhe Financave rekomandimet që kanë bëjnë me uljen e nivelit të borxhit publik, pa hyrë në detajet e politikave fiskale, të cilat nuk janë atributi ynë. Konkretisht, Banka Qendrore në vete, në raport me shtresat me nevojë, ka marrë në raport në paralel dhe me objektivat e saj kryesore që lidhen me përfshirjen financiare dhe ndihmën financiare, ka pasur një fokus të vazhdueshëm në objektiva dhe strategji konkrete, sikurse përmend edhe gjatë fjalës time, për strategjinë e edukimit financiar dhe përfshirjen financiare, këto nuk janë vetëm teorike, janë konkrete. Ne kërkojmë që popullata të jetë përfshirë në banka, pasi sa më lart jetë përfshirja në bankim, sipas fundimeve edhe të Bankës Botërore dhe institucioneve tjera ndërkombëtare, aq më shumë ulet dhe paparazia shoqërore nëpërmjet përfitimeve që merr popullata nëpërmjet këtyre produkteve dhe shërbimeve financiare. Konkretisht ne kemi para një viti implementuar një sistem në euro për pagesat në euro brenda Republikës së Shqipërisë, duke përdorur kapacitetet tona, një lloj sikurse kemi bërë për lekun, të cilat kanë sjellë kursime
që vitin e parë mbi 10 milionë euro dhe ky vit do t'rregojë shifra më të larta, në po them në kursime direkt, jo vetëm shtresave nevojë, por edhe të agjentëve dhe të bizneseve. Njëkohësisht duhet përmend ligjin e fundit për shërbimet e pagesave që qeveria shqiptare sapo e kaloi me propozimin tonë dhe do të miratohet në parlament, i cili është i dedikuar për shtresat në nevojë, për shtresat vulnerabël, për njerëzit e pamundur dhe për pjesën me të ardhura më të ulta të popullsisë, të cilat do të kenë mundësi të kenë llogari bankare dhe produkte bankare me kosto zero. Pra, ky është një hap tjetër shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Lidhur me këshillimin, opinioni i Bankës Qendrore jepet vazhdimisht çdo vit para bërjes buxhetit në Ministrinë e Financave të Shqipërisë dhe në Komisionin e Financave dhe Ekonomisë, lidhet me trekuesit e tjerë makro, si me buxhetin e shtetit, me PPP dhe me gjitha. Në detaje, politikat fiskale janë atribut absolut i qeverisë shqiptare. Faleminderit. Për zonjën Weber, në gjysmën e parë të vitit, rritja ekonomike e Shqipërisë e kënaqshme, por u ishte në 3 nga 11 sektorët e ekonomisë, real estate dhe turizëm. Ndërsa se vendi ka nevojë ndoshta për të diversifikuar burimet e rritjes ekonomike, janë sektor ndoshta edhe sezonal për guvernatorin e Sejko, mundjet si aktuale të krizimit, normalitet i ri në treg, kurse adashur përsëris për ministrin me duhet se Rusemi e ka shkruar bugetin ose mendet për Ngrim çik zërin të lutem se nuk dëgjoj. Paketën fiskale, pra shprehur tashmë që është kundër paketës fiskale, amnistisë fiskale dhe penale, a le të themi mund kemi një përgjigje nëse tashmë qeveria është tërhequr dhe që se bie ndesh me problemin e Rusisë. Sure, so I understand the question was on diversifying growth, and also given that you feel that tourism is a bit of a seasonal growth factor. Well, first of all, on the seasonality of the tourism sector, one observation that we are seeing is that tourism is becoming, the season is becoming longer, so it's becoming perhaps a bit less seasonal in that regard. Pra ju pyetët për diversifikimin e burimeve të rritjes, duke qenë se turizmi zakonisht është sezonal. Por me këto zhvillime që kemi parë, kemi vënë re se turizmi nuk po bëhet më një zhvillim sezonal, po bëhet një zhvillim gjatë gjithë vitit. And given the beauty of the country that I have been able to witness myself, there's no doubt that tourism will remain an important driver of growth going forward. Dhe duke marrë parasysh bukurinë e vendit tuaj, të cilën kam pasur rast ta shoh dhe vet, mendoj që turizmi do të vazhdojë të mbetet një burim i rëndësishëm i rritjes. That being said, we at the fund always encourage a diversified and inclusive growth. So we would certainly advocate, and the government is very well aware of diversifying sources of growth and is thinking about which areas of growth might be most suitable for Albania and where it has a comparative advantage. Pra, por megjithatë, neve si FMN kemi vënë duke se duhet diversifikuar rritje, pra dhe duhet bërë një rritje përfshirëse dhe qeveria ka parasysh këtë gjë në punën e saj. On the fiscal amnesty, I defer to the minister. Kurse për sa i takon amnestisë fiskale, po ja lë fjalën ministrit. Mirë, drejt të përfundimin fakt dhe konferenca për mediat e shefes misionit Fondit Monetar Ndërkombëtar në Shqipërisë, bashku me ministrin e Ekonomisë dhe Financave Ervin Mete, po ashtu